bota përballet me një moment të vështirë, ku çdo njeri është përgjegjës për veten, të afërmit dhe njerëzit përreth. Ekspertët e mjekësisë dhe shkencës, një zëri janë shprehur të bindur se në këtë pandemi globale, njerëzit e kanë të detyruar të qëndrojnë në shtëpi. Por, a e dini se kush rrin në shtëpi ka shpërblimin e dëshmorit? Në këtë kohë të vështirë të koronavirusit, le t'i kthejmë sytë nga perlat profetike. Profeti njerëzimit Muhamedi, paqja dhe mëshira e krijuesit qoftë me të, ka thënë: "S'ka ndonjë njeri kur bie murtaja e ai qëndron në shtëpinë e tij, durimtar, duke pritur shpërblimin dhe duke ditur se nuk e godet asgjë, posa asaj që Zoti ja ka shkruar atij. Vërtet atij i takon si shpërblimi i dëshmorit." Kjo është kohë e njëjtë epidemie. Ndaj qëndroni brenda, merrni shpërblimin e Zotit. Ai shpërblen shumë. Ruan jetën e njëri tjetrit. Zoti thotë: "Ku shpëton një jetë, sikur ka shpëtuar të gjithë njerëzimin." Shpërndajeni këtë video, këshilloni njëri tjetrin për vepra të mira dhe për durim. Zoti ju bekoft, shqiptarët e mi. Jemi bashkë dhe rini të qetë, se Zoti as na ka lënë, as na ka braktisur.